Aslan u ishi ose Aslan Poda është njën nga dy persona që u arestua në aksionin e djeshë polisorën më shatin ngërqec. Si pas ministre së brendshme të arestuarit ishi në fokus të operacionit të rjeti të orientuar ndaj trafikantëve të drogës dhe ndërprerjes të kanaleve ndërkomtare për trafik të palitëshëm të lëndeve narkotike. Në ishi ose Poda, si pas më pëbës, konsiderohi prej 20 vjetër si një figurat kryesore të nëm tokës të shkupit, u i grupit kriminal të fshatit gërqec si njohër për trafik lëndesh narkotike, vjedje makinash luksoze dhe një fajdesh si dhe rëmbim. Në vitin 2006, a u identifikua dhe si organizator i rëmbimit të shtetasit Kosovar Lulzim Bega i prënari Kosmote Food Company, për lirimin e të cilit u kërkuan 500.000 euro. Rasti u realizua, kur kunder organizatorit dhe 5 bashkëpuntoreve të ti, sektori për krim të organizuar bëri kalzim penal për veprën në rëmbim, duke i caktuar dënje me 10 vite burg në munges, deklaroj Gurdana Jankulovska, Ministre e Brëndshme. Përveç se në Macedoni, Jan Kulovska informoi se në ujë si ishte dënuar me 14 vjet për prodhimin e palejuar të lëndëve narkotike si dhe trafik karmësh edhe në Çeki, ku ai qëndroi një periudhë të gjatë. Në ujë ishte i dyshuar edhe për pjesëmarrje në grabitjen e bankës Procredit në vitin 2009. A i është arestuar në atë në Krusho por për arsye të panjohura, u latë të mbrohej në Liri. Emri në ishit ishte i lidhur edhe me atentatin kundër ish presidentit Kiro Gligorov, por kundër nuk unë grita s'një akuzë.